Ka përfunduar tubimi pajtësor në Mitrovicën Veriore, ku serbët dolën për të protestuar ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për hapjen e urës së hibrit për qarkullim automjetësh. Organizatorët u asiguruan fjalën personazheve të ndryshme të komunitetit serb, të cilët gjatë fjalimit treguan pakënaqësitë e tyre që kanë dhe më thjesht shpërlimruan se ky nuk është tubimi i fundit dhe se mendojnë që është fillimi i diçkaje të re. Në pankarta që mbanin në duar protestuesit, më thjesht shkruaj: "Duam që të na mbroj fori, përderisa BE dhe SBA ruajnë njoftime, neve po na përzën, dhe në urë kemi mbrojtur mbijetesën, tani mbrojmë largimin."